أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Sot e han, vend dersit të imam Tirmidhiu dhe vazhdojmë me fikun. Inshallah, gjatë Ramazanit dhe mundohemi ta mbarojmë barem që këtë kapitull, prandaj vendosëm, bas Ramazanit dhe vazhdojmë me imam Tirmidhiu, hadithet, Shemailul Muhammedi, dhe me tha. Inshallah, dhe vazhdojmë. Ma mirë dhe ishte në xhami edhe xhamati të ngjoje këto mesele, ama shumë nuk u interesojnë atina. Ato veçdin të ankohen, skader, se në kur mbash, dhe se askush nuk rinë. E naj që dërije që këshu të fletë dhe që dhe sahatin, dhe hape gojë në ajnë, dhe demoralizohet totalisht mos flasish. Ama ne e bëjmë me një tjetër se edhe ju vini regullisht, e ne në kamer, inshallah, inqizojmë këto derse. E lezojmë imam me usili, ka jetu shekullin 7, thamë, teksti është i ati, është i fikut hanefi, nuk jonë hadithe këto, nuk jonë ajete kuranore. E shof në internet, ka shukë njëni ku i gjenë hoxha këto hadithe. Nuk jonë hadithe, o shoku jemi dashur. Këto janë, si të thëmë, tekst, liber që e ka shukë një hoxh, inderuar një alim, i famshëm, hanefi, imam me usili që i ka lindë vitin 599 hijri, ka vdek 683 hijri. E tash në dërë në për komente sent, e bie, pse e thash që këtë, më thëmë, pse e thot me thebi hanefi këtë, si pas që këti hadithit, si pas që këti ajetit. Ama teksti si tekst nuk është hadith. Ju lutem. Tash fillon, thot imam me usili, thot, nuk thon pejgamberi alayhis salam, thot. Imam me usili, thot, rahimahullahu ta'ala. Jem beghilil musalli, tash hym të kapitulli, qka duhet bërë në namaz në brenda. Si duhet cilemi në namaz, gjatë namazit. Temën e kaluar, për qka e kishim? Gjash shartet para namazit i cekëm. E tash fillon, qka duhet bëjmë brenda në namaz. Jem beghilil musalli, duhet të ketë kujdes ai që falë namaz, thot imam me usili. E njekh shafi salati të jetë në namaz me khushua. Khushua do të thot të jesh i friksuar, të dish si kur jetë në pranita Allahut, të ndjeshat namaz në khushua. Pse? Li kauli i tala, tash e jep mes qarim se Allahu tala, thot. Nuk ka kuran kjo, nuk ka musaf. Është liber. Kad eflehel mu'minun, janë shpëtu besimtarët. Elledhine hum fi salatim, khashion, surja mu'minun, dy ajetet e pare. Ata besimtar që në namazet e tyre janë me khushua. Khushu, qatë që e thash parës i friksuar, me respekt ndaj Allahu, ta dje se është në praninë e Allahu dhe ti respektoje regullat e namazit. Vë kane sallallahu alaihi sallam, pejgamberi alaihi sallam, i dha salla, kur falte namaz, kane li gjofhi e zizun ke e zizil mirë gjel kaluj kjo të imam Tirmidhiu, apo? Kur falte namaz në file vetë dhe njërë shpi, dhe gjojshtë nga fytin, nga gjoksi i ti, një zhurmë si tengjerja, se thamë tengjerja me presion, grrrr, prej qajtë mesë, më thamë, atë shumë e kanë djetë namazin, pejgamberion sallallahu alaihi wasallam. Prej neve nuk pritet që katë shumë, se kush e banat dyshojt se më shtiret, se nuk i kemi në ato ndjenja, ama të paktën, tash si të thosë imam me fësuri, këshu të silemi. U e kune në dharuhu, duhet të jetë shikimi i ti ila me u dhe isu gjudihi aty ku banë seshde. Aty ku dhe bje bali në seshde, aty dhe imbaj shikimet, sytë. Lima ruje, sal e ne u salallahu a selem, sepse pejgamberi a.s. la ju gjavizu basaru fi salati me u dhe asu gjudihi. Kur falte pejgamberi a.s. namaz, nuk i kalon të shikimin nga vendi ku dhe bjere në seshde, të khashuan lillahi ta'ala nga frika që e kish prej Allahu gjellë gjellë. Më thënë që është ishtangur, vë hua ekrab i le të adhim dhe kjo është ma afer lartë madhrimit, kure respektojsh dikas shikimet nuk i lëvizish, se sa minir sali taraf jeminen vë shimalen, se sa ti lëvizish sy gjathë majtë këshu. Si jabon fetoja, terroristi, kam një ders ma i ria tërë, kur se din të në shteti se o terrorist, ama hoxalarë ton për edhe kanë ditë se është terrorist, edhe historiani që vdiq Kadir Mësorolu, 93-shin ka thanë se është terrorist, bile tha, jo hosh, as popsën bëhet, tha. E, aj atër në ato derse, thoshte ato që i lëvizin shikimet, si kur thot, ma mirë të më falë një shprejt të më pshurin në kokë, se sa ti shof ato që i lëvizin shikimet. Munafiku i poshtër, e kanë zanë tu falë namaz, shikimet që këshu, gjatë ma ishtë nalt poshtë. Thamë, fetos i në gjanë kjo, ama neve muslimave nuk në gjanë shikimet të i qojmë gjatë as ma ishtë as nalt poshtë. Aty ku dhe bim në seshde, aty ti mbajmë shikimet. Wa men erade dukhule fi salati, kush ban njetë të falë namaz, të hynë namaz,
kebbera duhet marre tekbir. Pse Allahu Teala në Kur'an thot, wa dhekër asme rabbihi fe salla, e përmendi emrin e Zotit të vetë dhe fali namaz. Në më thënë njerë e përmendish emrin e Zotit, dhe kjo si bahet, Allahu Ekber, nuk e thënë. Imam Ebu Jusufi, që është nxënësi Ebu Hanifes, thot vetëm me këtë fjalë mund të hysh në namaz. Imam e qërë kanë thënë, ka edhe do fjalë qëra që e kanë këtë kuptim, ama ne, e zbatojmë që këtë Allahu Ekber, jo Ekber me gë, Ekber, këja duhet dale. As Allahu Akbar, si ja bëjnë arabët, edhe ajo gabim, ka nuk o ajo, ek, kë e butësh ajo. Akbar nuk është. Akbar, Ekber do thot, aj që gropon, që fut në var, Ekberu, unë e shti njeri në vor, dhe i vajnë, Ekberu, unë e shti njeri në vor. Ekber, më i madhi. Shif, një shkron, qëfar dalim i bënë në kuptim. Mësë mirë të thot imam me usili është, e një kebir al me mum, aj që është gjematli, të merë tekbir, mukari në një tekbir il imam, me njëherë bashkë me tekbirin e imamit, tabi jo para ati, po bashkë me tekbirin e ati. Ve fi selami ba'de hu, bilit tifak, ama selam kur jepi imamit, duhet bas imamit të japesen, jo paralelisht. Ma mirë është, selamu alaikum wa rahmetullah, thot imami, pas edhe gjemati, selamu alaikum wa rahmetullah, anën e gjatë. Pas e anën e majsht, pret pak gjemati, prap, bas imamit edhe anën e majt jep selam. Sepse thot, tekbiri është hyrje në ibadet, të ajo thot Ebu Hanifja duhet shpejtojsh, e ti tregojsh Allah se sa i vullnet shumë je për ibadet, me njerë të mbri imamin. Tabi duhet me pas kujdes, mos dalin para imamit, e thashat në gjami, pa e dëgjuë rën, ekber, Allahu ekber, e ndes është lith imami, atë rën, kur e thot atër është lith, edhe ti me njerë në basati Allahu ekber. A pse në selam duhet në basi imamit, se e duke u largu nga ibadeti, e tu dal nga ibadeti, e tja dëshmojsh Allah se që nuk shpejtoj për dalë për ibadeti, që imami njerë, e simbolik, imami jep selam, presaj të asose, pas të edhe unë jep selam. Ama ka anë e gjatë, jo ka të dy anët ma pa t'japim edhe në. Anë e gjatë jep selam, e sos selamin e, pas të edhe japim. Ama neve me na pyte dhe para imamit dhe japim selam, t'ikim për namaz. Se lodhem, ja, po 23 qatë, tele teravijem. Dhe thot, duhet me pas kujdes, kur merë tekbir, atë elifin e par, Allahu Ekber, nuk do t'as gjase. A, është ajo, Allahu Ekber. Li enel med dhe fi e uelihi, nëse e zgjat atë meddin, atë elifin e par, kufrun është kufr. Me vedije me e bo. Pse bojt? Allahu Ekber, kjo është pyetësore. A është Allahu më i madhi? Ndrohet kuptimi. Duhet Allahu Ekber. Ve fi akhiri hi amat anë e dytë, Allah, atë mos e zgjase thot, sepse është lehnun min hajthul arabia, është gabim në gjuhën arabe. Allahu Ekber, në gjëmë do gjamiat më dhajan Turqi. Ka dalë, një elif është, Allahu Ekber, një duhet zgjahat. Gabim është, në gramatika, ma nuk e dëmton namazin. A kjo e para, me bo me vedije, zotin arujt e humbish imanin, se kështim pytje madhështin e Allahut, me bo pa vedijes quhet namazi se nuk quhet tekbir ajo. Ve jerfeu jadejhi i qon duart li u hadhje i bhamuhu shahmete u dhunejhi. Gishti i par, si i thunë kësa, gishti i math, ha? Gishti i math të vi në nivel të, që këtu, në filim të veshve. I qon dheri aty duart. Si pas me thebit Hanefi në fakt nuk duhet të preken veshët. Si pas Ebu Hanifes. Ama imamët pastaj që kanë arë, që janë që më dzjerin mu prej gjepi, që një pluh një këpucëve të atyne vlen shumë ma shumë se une dhe që ajo që kam su, kanë thanë jo, mami rështë ta preke, ishtë që më të të mbesin durët këshu, preke. Do me thanë, qka do bëjmë edhe ne, dhe e preke. Që këshu, dhe e preke, më qaqë. Sepse transmeton një hadith në muslim që është sahih, shumë i vërtet, i dhe ftete hasalate, pejgamberes e më kur mirë të tekbir për namaz, i dhe ftetech të salate, kur të marish të këbir në namaz, fërfa i edejke, të shoj duart, hidhaje u dhunejk, deri në veshët e tu. Dhe tregon, që kështu me gishtin e math, ti prekish e këto filimin e veshve. Dhe durët thot duhet ti ketë të drejtuar ka kibla, dhe jo të hapur akshu,
Pas shumë të mbyllur akshu, që kështu, liri lash, I kthesh ka kibla, Allahu Ekber. Në do libra tjere kam pa, thuhet edhe kështu është mirë, duret ka njëna tjetra ti kthesh, që kështu, Allahu Ekber. Në këtë libra ka lëkshu ka kibla, ma mirë është ka kibla. Wala jerfa'hu ma fi tekbiratin siwaha, dhe ma bas kësi tekbirit filestar, nuk I të shojmë duart në asë një tekbir. Asë në ruku kur shkojmë, në sesh dhe hishma ishë nuk I qëjmë. Sepse pejgamberi a.s. ka thanë, duar të shohen vetëm në 7 vende, ato dhe I përmenë një thot me një dersë tjetër kur dhe vje vendi. Sallallahu a.s. Pastaj, murëm tekbir. Qka dhe bëjmë? Thumë me ja atemi du bëjemini hi, dorën e gjast, e vëndon ala rusgi e sarihim, bi njën e dorës e majtë. Që këshu? Tahte surrati hi, ndër kërthis. Tahti vjen ndër, ndër kërthis. Dhe unë, këtë vëzdia vete kam zbulo, e kam gju për I disa hoxalarve, së më kujtojt, tasha më më kam betë si shprehi, që këtë gishtin e matha, e vëndojshte kërthisa, dorën me njerë ndërat. Zatë e një vaj ndër. Asë mbi, asë sipër. Që këshu, ndër kërthisa, si pas me thebit Hanefi, me të cilin në ka ardhë neve islamin nga përëndoria Osmane. Dhe sjell një hadith imam Mevsili, thot, thelathun min akhlaqil enbiya, tre sjellje janë nga sjelljet e pejgamberve, keni kujdes. Ta'jilul iftar, me njëherë të hapin iftarin. Jo të presim të soset e zani. Allahu Ekber, a tha, hape iftarin. Sunnet I pejgamberve është. What, ama tashmetet pa halja, ka dalbe pra qa që unë të tje. Jo, jo, është respekt. O Allah, unë së nduroj pa buk, pa ushqim. Shif sa I dobet jam. Allahu Teala I do këto gjeste, anin? Ta ta shprejsh atë aqzi, thuj në arabisht, atë dopsin që e ka robi. O të akhiru sëhur, ta vonësh syfyrin, ta hash deri ka momentet e fundit. Jo në 12, ta hashen tja fusish gjumit. O wada al jemini ale shimal, dhe ta vëndoj dorën e gjathë, mi dorën e majt. Kjo edhe në namaz, po edhe kur rrinë këshu, përshë neve nga kam betë shprehin foto, kur dalin, pejgamberi s'ka dalin foto të avi, ama kur dalin fotografi, I vem durët që këshu, është nga sjellja e pejgamberve, ose kur rrish me dë njëri të respektuar, të t'i vëndoj shtu, a tash me e pa dë një gjalli ri që pargje ka fillu të fale namaz pe hoxalarve në YouTube, dhe thosë se që ki I bon kjam, I bon shirk, o gjalli majer. Kjo është shenë respekti, nuk do thosë se falish namaz, ka I se rrish ashtu si namaz. Zotin are. Gratë, velmer e tu gruja, te dau jedej ha I vëndon duat, ala sadri janë bi gjoks, vjen në hu estaru leha, sepse kjo është më mirë për mbulesën e saj. I mbulon dhja për gjoksin për të mblu, apo durët për të mbajt më ngat, nuk e dipse. Ndo është me siguri gjoksin për të mblu. Vajek bidu bi kefi hiljumna, ruz gali jusra, kema ferega me një tekbir. Sa e merë tekbirën edhe gruja, me një herë e vëndon dorën e gjathë, mi dorën e majtë që këshu. Gratë nuk e mbajnë, do më thënë, nuk e kapin. Ne burat e kapim që këshu, ato vetëm e vëndojnë, mi dorën e majtë. Mirë, tash e murëm tekbirin, I lidhëm durët, çka duhet të thujmë. Veje kulu, thotë, subhanëk Allahumme ila akhiri, hele zonë subhanëk. Imam Muhammedi thot, u e gjelle thena uken, e shton e dhaj. A ne, shtojmë vetëm në namazin e gjenazës. Dhe me thanë, qatë subhane që edhim se cili. Tregon hadithin e Ibn Mesudit, se pejgamber e sëlam, kure ka fillu namazin e ka lezu subhane ken. Pas subhane kes, vete ju jetë e au edhu, e udhu besmelen, e udhun e ka thanë njerë, e udhu billahi mine shëjtani rajim. Ta avudh I thunë që kësa, e udhu billahi mine shëjtani rajim. Se Allahu Teala në Kur'an thot, ve idha qara'te l-Kur'an e festa'idh billah, kur ta lezojsh Kur'anin, festa'idh billah, kërko mbrojtje nga Allahu. Shif, mine shëjtan, nga shëjtan, kërko mbrojtje të Allahu, nga shëjtan I malkuar, mine shëjtan I rajim. Shifni, Kur'an kur të lezojsh thot, kërko mbrojtje nga Allahu, nga cytjet e shëjtanit. Kur'an kur lezojsh, do me than, me lezimin e Kur'anit njeri mund e shka dhe të devjoj. Ti komentoj ajetet ashtu si I kanë dhe të ati. Po nëse një Kur'an që Allahu Teala e ka zdrip nga qieli, me Gjibrili Eminin, a mutajnë them me Emin,
është një melek shumë i respektuar me, në mesin e melekeve qera, është shumë i besueshëm. Me Xhibrilin ta ka zdrip, prap atë kur dhe lezësh dhe thush, a vëllubillaj minë e shejtani rëzim. E para me ndoni këto libra që i shkrum një jo besimtar, për shumë, që si besoni dhe Allahut, dhe që aty i tregon bindjet e veta se nuk duhet besohet Allahut, se janë këto doktrinat kota, vetëm politikisht kalon të në librin e historisë tonë, viti 2 ose i 3 gjimnas kam qenë, thënë, besimet në Zot kanë qenë si pas e në rethanave politike në atë kohë, hasha u e kella, dhe këtë e mëson një gjallë 4-15 vjeqar, 16 vjeqar. E çka duhet thosë ai para se me, e audhu billahi nuk i mjafton kësa, duhet njerë në shahadetin të thosë se me i besu, i shkon edhe iman. Po, inkjan e imamen e mund ferdan, qoft imam, qoft vet kur falish namaz, e audhu billahi duhet të thush. Pastaj wa yaqra bismillahirrahmanirrahim, pastaj thot bismillahirrahmanirrahim, sepse pejgamberi alayhi salatu wasalam e thoshte at, ama bismillahirrahmanirrahim e thuim ne imamit, do të thon kur del të fal namaz, paza yukhfihi e fshehata. Sepse Enes radiallahu an thot, fala mbas pejgamberit alayhi salam, fala mbas Ebu Bekrit, mbas Omerit, mbas Uthmanit, dhe gjithë këto lidheshin në namaz. Dhe filloshin qiraatin, domethan meza qira, lezimin e filloshin nga elhamdulillahi rabbil alamin, domethan subhanaka mpaza, bismillahim mpaza, drejt elhamdulillahi rabbil alamin meza. An Abdullah ibn Mughaffal, ni sahabi, ennehu sami' ibnahu ay dajun jalin evet tu fal namaz, yahjaru biha, e thot meza bismillahir rahmanir rahim. Fa qala men yaragun, ska Allah i kabul të sahabët, si e kabo pejgamberi, ndryshe ska. Ja bunej, o gjalli e mi dashur, i ja ke vel hadeth ke kujdes nga bidatet, sahabiu i thot gjallit vet, fil islam, nga bidatet në islam, sallajtu khalfe Rasulillahi s.a.s. kam fal në bas pejgamberit, vë khalfe Ebi Bekër dhe në bas Ebu Bekrit, vë Omera dhe në bas Omerit kam fal, fe kanu la jehgjerune bit tesmije, nuk e lezëshin me za bismillahin. Shifësat të ndishëm kanë qenë dhe i bidateve, ata është mundë dhe një sahab tjetër e ka dëgju, të e thamë besmelen me za pejgamberi. Ky sahabi nuk e ka dëgju dhe nuk e ka lanë gjallin e vetë të thosë me za. Vë i dha ratë të lëkërate, kur dhe fillojsh të lezësh kërat, në më thamë në namaz, fekull elhamdulillahi rabbil alemin, fillo për e kësaj me za, ato qërat thuj pa za. Thumë me inkane imamen, kur është imam, gjehera bil qaraa e lezon me za namazin fil fejri në sabah, wel ulejeni min el maghribi wel isha, dhe dy rekatet e para të akshamit dhe jatsis, we fil gjum'a, edhe në gjum'a me za lezon, we fil idejn dhe dy namazet e bajramit me za lezon, sepse këshu në kardh nga pejgamberi alayhi salatu wassalam. Wen kane munferiden, kur është vetë kur e falë namazin, insha e gjehera nëse do në lezon me za, wa insha e hafete nëse do në paza e lezon, sepse nuk ka nevojërin të gjoj dhe kush tjetër. Ama ma mirë është prap me za, thuje se ndoshta hynë dikush aty në dhomë ose në gjami, e dëgjon se ti me za je të falë, dhe kuptoj se e falish farzin dhe të lidhet dhe bëjt gjemat. Ne këshu e zbatojshim aty në Turqi. Wa in kane me'mumen, kur është gjemat, pësën para e ka imamin është gjematli, la jekra u nuk ledzon, hiç nuk ledzon, asë në drek, asë në qindi, asë në aksham, asë në jatsi, asë sabah. Sepse Allahu Teala në Kur'an thot, wa idha kurje el Kur'anu, kur ledzohet Kur'an, festemi u leh, dëgjoni me vëmendja të Kur'an, u ansitu dhe heshtni. Edhe dëgjo me vëmendja dhe heshtë. Ibn Abbasi dhe Ebu Hureri a thujnë, ky ajet ka zdrip për një namaz të veçant, kur gjematët, sahabët, fillun të lezojnë bas pejgamberit a.s. Dhe kjo ka një sqarim pak ma të gjanë, thamë nuk dhe e zgjasim shumë, ka 15-20 minuta dhe imbajmë derse thamë në Ramazan, këtë mund të ishala, kur dhe imbajmë, nesër i vjenë, nesër e martë në jatsi. Po, nesër vaktin e jatsis, inshallah, dhe hymë prej kësaj dhe fillim. Ka disa hadithe, do me thënë, se imam Shafiu, thotë në bas imamit, duhet të pak të në elhamin të lezysh.
Ebu Hanifja thot hiç nuk duhet të lezësh. Këto që s'janë as Shafi, as Hanefi, këto i ngatrojnë shtaj. I kombinojnë, bravo. Drek i qindi lezojnë, akşam jatsien e saba nuk lezojnë. Nuk është mirë të banë këtu për çarje në xhami brenda. A na ka ardhë ky islam që sa qindë vjeqar prej ulemave, shif, si mezhebi Hanefi nuk ka mezheb tjetër. Thënë, imam Shafin e dim gjitha, po. Përmenja nja dy nxënës në kalibrin e imam Muhammedin e Ebu Jusufit, s'ke. Ahmed ibn Hanbelin gjithë e dim. Ate kemi si sytë e balit e dum, rahimehullahu ta'ala. Ama përmenja një nxënës sa Ebu Jusufi, sa imam Muhammedi, s'ke. As imam Maliku s'ka. Ama Ebu Hanifja, veç dy nxënësit e vet, i ka në nivelin e aty në qerve. Pra ndaj, kur ka foldë një meselë Ebu Hanifja, kur kanë qenë edhe ato dy aty, çdo mendim i mezhebit Hanefi konsiderohet më i fortë se bashkë tre ato mezhebe. Gjumhuri, thonë, sa nëse janë do terme që ne nuk i dim, sa ne xhamatlit nuk i dim. Ama mezhebi Hanefi edhe vetë si mezheb konsiderohet në shumë raste shumë më i fortë se tre mezhebe që janë bashkë. Për çat anakar ky mezhebi pastër, elham, gjithë janë të pastra, pa marr pa ashtu, pa përjashtime, ama në kardh, nuk ka nevoj të bëjmë trazira, zaten e dim gjemati qëfar nivelli janë, qashtu si në kardh, vazhdoj, vëlla, qka të pengon? Qka të pengon? Ama, hajt, hajr ishalla, ne do mundojmë i ta themi atë që i besojmë, ne kësa i besojmë dhe e praktikojmë, dhe ishalla, deri në fund, qka duhet dhe pagujmë, për ta rujtë që këtë me thepë. Si ka thënë Abdul Qadir Arnaudi e thot, e pyta thot babën, për këto troje tona në Ballkan, thot kur dhe runi mezhebin, me zë, e thot, shumë ambël, e thot, kur dhe runi mezhebin, dhe i runi krejt. Ishala ju pak më tutje, kur dhe rriteni dhe kuptoni qëfar vlere ka të arrujsh mezhebin, e ne pse, e ne pak kanë betë këto divergjenca. Ta japë një deklarat, një njoftim, sonte, namazin e jatsis dhe kemi misafir Hoxhën Abdurrahman, gjallin e Mulla Mahmudit, inshallah dhe tregoj dhe zë në nderoje me ardhjen e ti, inshallah është mirë të vim të anëgjojmë dersin të përfitojmë prej ati. Velhamdulillahi Rabbil Alemin, El Fatiha.